Falenderojmë Allah në gjeneshonë, në përmjusin në gjësisë, për shëndetit salamatit e dërgëm për doshën të Allah, Muhammed, a.s. për doshën të tërë, familës e ti shokëve ti dhe gjithë atyre që e ndjekin rrugën e ti dhe në ditën e fundit. Allah në gjeneshonë, në të atriu si njerëz, edhe në shpirë të tërë, kam gjelë në gjenja cilat janë të lojtojshë. Për atyre ndjenjave që Allah në shumë në atyre në insome të kërë vjeloshtë dhe ndjenja për atë dhejo apo vendvindjen e tijë. Aty ku njeri linë, rritët, kanon femirin, aty ku i ka gëzimet dhe jëdnimet, aty ku i ka shëshmin dhe familje, aty ku i ka rrethin, e që është aty shmeri e insomit, për dhe sa edhe profeti më i dalun një Allah të në shonë hua Muhammedin a.s. e ka posë këtë ndjenë të zjarë në zemër në ti, në momentin që shkoj të një njeri i diqëm, të një njeri cili ka lipë zhjitë të kondit për ato që ka për e peke për atë moment, kër i rapë pegambejt të Islam Gjibril, e shkoj të ora ka i për në ofelit e një njeri që ka një uri me asoj të kalumës, pe i libra për maherë shumë, edhe për i thënë ora ka i për në ofelit, masi që i tregoj për jambesëm se që ka përjetu në shpelën një rohë, për i thënë që me këto që ka ti, je balë faqunë, kjo i ka dhe pasveja të vejtë, pasi s'ka zhjellë zotin, keme koni zhjellë rritina, po, emanetin që do të ngatruash me të, njerëzit kanë me të maltretu, njerëzit kanë me të përsekutu, përshka se më t'ja ufush të vërtetën, nuk e pranur. Ata që dojnë me e që jetën e tyre në padresi, ata që dojnë jetën e tyre me e kalu për mashrime, ata që dojnë me e kalu jetën e tyre o kongre po kënë kjetën, kur ju thua që ju vërrejnë kjo, ata tani të shkaptojnë të leoshe. E i tha brigadve dhe sa që kanë me të maltretu njerëzit, kanë me të përsekutu, edhe kanë me të dëmu, tha. Kanë me të përzorë për i bërë në tërë. Njërën për i komentusve të hadithit të tërë, kër i tha brigadve dhe tali se rao që kanë me të maltretu, kanë me të përsekutu, e përbalë për i bërë në tërë, nuk ju dëmë diqka e rao, po kër i tha kanë me të përzorë për i bërë në tërë, tha, e ua më të liqi, edhe kanë me të a ka më ndarë ku për i vendin të temë, atë ku i më rritë. E ne kemi përritu, që ka është me dojnë për i vendin. E kemi përritu, që ka është me atë pështime vendinës. Po, alhamdulillah, ka orë dita, e pukaloj vite, që jemi bunë shteti pavarë, nesër dhe djetur i përvërsisë. Dhe me falim të ruzitë. Po një kësisht mos me harru me i falendëru ata e falendërimi dhe e tyre cilë e ka ndonë jetën për këtë vend, për këtë di, ashtu që ka thonë pejgambe e sonë aji që nuk i falendëru njerëzit ka se Zotin se falendëru. Aji që nuk i ordin njerëzit që kanë kontribu, aji a Zotin nuk i atin për që qërë. Aji që ka ndonë jetën, pasunie, e vletë, qdo sen që ka ndonë, për me nëzuna se sot këtë di, duhet mësë një harë. Se është konë ondër e babalore të në gjyshërë të tonë, atyre që janë konë paranere, për në orë këtë di. E këto mas njëre e dëshmën fakti që në në të kalume i din e mërtimet e fmive tonë që shumë ka. E më që janë përbëndur smile, flavorë, patëbëjë, Shqipur, Viri, këtë ato që e ka posë ondra këtë punë. Ondra ka posë në Jezu këtë ditë. E për ta duhet më lutë. Falenderimin dhe tyne vjen me lutje për ta. Ata që të randohën që rëshonë mu dhe për vendin e tyne e ka dhonë, gjdo gjokë e dhe shpirtin më kryje me komandotin, dhe më jashonin, Allah që rëshonë dhe për tivën, që para Allah me vendin e tyne ka ndonë njënë, thotë mos i lëgarit një të vdekët. Ata e në gjohë të Zotin duke u furnizu, për në nuk e të njëgjallin e tyne. Pra ata që para Allah
dhe për vendinje, ka dhënjet në tyre, Allah gjithëshon të mos i logaritmi të vdekë, të e në gjohë. Ata ka Allah më furnizuar me të mira që Allah ka përgatitur për ta. Por e ju në që me buë doa për ta, me lutë zëmë, kështu dhe t'i harrojë për ta. Kështu nuk shkjeru një gjohën e tyre. Që është e tjetër, për këtë ditë që po i jetojë, për këtë pavarësi, a thu, qka përbëm se si prej njëre për këtë dhe? Kjo nuk është të përbëgjimi për që rrisa, normal, ata kanë përgjësi më të mojë, mi po që të mundë të me fëllu për i vetë vetës dhe, me këqyru qka në të bune, a e më të i pru, hajë të i vetë e më të i pru shërë, njërë në presele ki ka thonë nëse si si janë të mirë, diqka, kësoj bëtë atë ki i dhe për të, ki i të prisë, nuk ka të vipë e ti, nëse diqka të mirë nuk bënë, atë ti e vishë të prisë me po, kështet, të dhe shdo kërë, nuk vetëm të, pavarësia, në që të në bërë, me konë i pavarë, me konë i pakushësumë, mos me pas me vojë për tjetë. A zotë në sotë këtë pavarësi. A logarisë në gjithë se cili për neve që kemë për gjithë sinjes dhe kërdojnë për azotin. Pavarësis i ka hije dhe të zohen kur ka një arsit. E din se për çka e ndonë në këtë mund. E din misionin e ty në të ardhës në këtë dynje. Pavarësisht ka hije një prind i cili është shemë. Një prind i cili ka një komunikime ndaj familjes vetë. Që interesohet për familjen e tina. Mos me konë nuk të gabume. I ka hije një mësus, një profesor, një arsimtar. I cili është edukatorën dhe shemën. E ju një mësës i cili mire në sy për keqë për një zonëca, që nuk e ka detin që ata që ja kalon dikush e malet në ndurë, gjdo prind që ja kalon e malet, mi avancu, mi që për borë ata. I shkon për shtatin pavarësis dhe këti shtetit që me e posë. Politikanë cilë të lëgarisin që marja përgjithsis nuk është privilegjë. Nuk është privilegjë, po është emanet për cilin ka në dhëllë nërgani. Marja të një obligimi, një emanetit, një dëtyrës, është barë për gjithse cilin për njëve. E duhet me konë të kujdesu se a përqojnë emanetit me në përqojnë. I ka ije, përgjëllohë, prisa, fetohë, cilë e kanë detin preokupimin një vendisu mosë një patu qka është e mje që është e keqin. I shkon për shtoki me posë biznismen në përshë. Alhamdulillah, ka për venë. Me po më shumë ata. E jo ata cilë e këqyri që veç me morë, me qëtë poshë, prej shtetit ndërso vete me ngritë. Për mesë të më ndryshme në pishonë nësë, me ndryshime të afateve, me fitje për gjithësitë, në gjona të ndryshme, kështu nuk shkruhet për porë. Qashtje tjetër që i shkruhet për shtatë nësoj pavarësi është me pasë gazetarë dhe medjat sinqertë. Ju, gazetarë, cilë shantazhojnë qdo ditë. Ju, gazetarë, cilë më shumë, nuk po i përgjithësojnë në porë, numër i madhë. Dojnë në traumatizu këtë pukull, me rrëna, me gënjështë, asë së që janë ofrujtë vërtejtën. Se ata janë që i sirën i dojmet, ata janë që i informojnë pukull. Tjetëra është me posë polisë dhe ushtarë atë cilë të nëbojnë rrëndin, me posë me të vërtejtë atë cilë qdo pengjesë, qdo e keqë që i afrojtë këti vendet, këti këtër u mundu me ndalu. Kjo e obje vlerë dhe krenarin të njëzëve. Me posë kështet ka nevojë, me prapë të thëmë ka për një
përç fare e kam luar të tyru. Me posë doktor cilë janë gjendje, janë gjendje, gjdo se me dhonë për vetës vetë me pështu shpirtin, me pështu njerit. E ju doktor cilë janë gjdo gjendje, edhe shpirtin një amor njerit për në morë parë. Ja doktor që veç parën e këqyrë, nërso pëse shkojnë nësani, pëse shkatron e kodë një kishë, nuk e kodë mojnë atë punë, mërënësi është ajme profitu. Po do të përgjësia është e gjithë se cilë për njëre. Në ato që ka jemi, në profilin që jemi, në dëtyrën që jemi, do të me kryshu të duhet. Që kryshtë dhe kjo parmaci me të vërdet me pasë për që ka mësu. Me të vërdet me pasë jemi u krenu me do. Se kemi obligim, se këtu kemi linë. Zoti ka deshina me konë, shqipto. Zoti ka deshina me linë këtu. Edhe do të me punu për të. Burra të dhe i këtë punë, i ka ndonë fjotë në doja për të punë. I drisë se mirë ka thonë, aqë sa e dëni, aqë dhejnë, aqë edhe punëmi për të. Aqë sa e dëni, aqë edhe punëmi për të. Aqë sa e dëni, aqë dhejnë, aqë edhe në mbroni ato. Ndërso aqë sa në Prishtina thë, aqë dhejnë, nuk ka nevoj që njerëzit më krenu me to. Nuk ka nevoj që më krenu me vendosin të thëtë, në mujke, gjonat dërshme ajo është kur i vjenë momente dhe kërështë që qofën tha me ndafsh. Qofën, shpia ma shetë, kërështë në dosur, pëse s'pe vesh me ndafsh? Tha, borqet e fukareve e më mërësi për mu. Mi ndi i borë unë atyre që s'ka të ashtë, ma më nësi s'ka me vesh qopën me më ndafshë. E asa në përshin një apërë, nuk ka nevoja dhe më më kërënu për të, po ka nevoj për burra cilë të nëjë për të. E i shoha Allah që shonë në rrungë si burra cilë, gjësë të cilë në apërë që ka jemi, e jo për më të një që i kemë. E i shoha Allah që shonë për ditët dhe ashme, vitët që vinë, ata që kanë ymër dhe jetuj, me kanë që kanë shpresë. E jo atë në rrëmë e konë e kënë të tanë. Nëse jemi shkaktor që asoj që e kemi sinë, ndoshtë ka se jemi mësu në medje vazhdimisht me ndëgju terror, po terror e kuptim në një që e ka. Terror e ka kuptim frikë dhe pasiguri. Frikë dhe pasiguri, mos me një siguri njëri, mos me koni qepë, mos me koni sigur. E nuk është e mirë që shkashka në ndëgjuëm që i kjetë vazhdushme për këti vende. Nuk është e mirë që ndëgjuëm njerë ma profesor t'ja më shërazë në së nëmarë në këtë dhe, që që gjatë se cilë për një dhe kemë përgjësit për ta. E kërë të më i harë, e së të më në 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 në